çdo qytetar, çdo prind, çdo kompani që mendon për të ardhmen, ka vetëm një rrugë për ta garantuar të ardhmen. Dhe kjo rrugë është alianca me këtë shumicë. Nuk ka aleancë tjetër që siguron vazhdimësi në këtë rrugë reformash dhe siguron një rritje të mëtejshme ekonomike. Asnjë aleancë tjetër. Çdo aleancë tjetër është kthim mbrapa në historirat me cilat kemi 3 vjet e gjysmë që luftojmë për të ndarë reforma në drejtësi dhe vettingu janë kyç. Dhe janë kyç në funksion të ekonomisë, në funksion të punësimit. Dhe nuk ka rastësi, nuk ka as nevojë për shkencë për ta kuptuar pse këtu ana e djathtë, ana e goshtës është bosh. Është bosh sepse ata nuk e duan vettingun. Sepse lidhjet e tyre me pushtetin gjyqësor janë lidhje në mëkat. Dhe humbja e këtyre lidhjeve është ekspozim përballë mëkateve të tyre.